Nga java në javë, çmimi i karburanteve ka ndryshuar duke u tregtuar nga 10 deri në 20 lek më shumë. Në këtë pikë karburanti, një javë më parë çmimi i naftës ishte deri në 180 lek, ndërsa këtë javë tregtohet me rreth 199 lek. Nga një vëzhgim i kryer nëpër pika të ndryshme të karburanteve në Tiranë, çmimi për 1 litër naftë është trajtuar me 10 deri në 15 lek për çdo pikë. Për xhepat e qytetarëve të cilën e përdorin makinën e tyre si një mjet pune, kjo përkthehet në kosto më të larta. Kjo është shumë shtrenjtë dhe shumë shtrenjtë. Në aktivitetin tuaj të përditshëm, zotëri, sa ju ndikon? Mirë, keq? Më ndikon shumë keq, është drejtë, jam në lëvizje gjithnjëherë dhe me punën që funksionon. Po dhe rritja e çmimit të karburantit ndikon në kostën e transportit. Sa të tre që në fundit, që është 73. Po që do rritet deri në 190, sa i ndikon qytetarët? 500 dalë makinën në shtëpi dhe do vinë ka. Po kështu ngrihet çdo ditë, sa kush do të kontrollojë? Si ka qenë çmimi këtë ditë? Është ngritur. Sa i mirë në naftën? Nuk e di, 185 më duket. Për shoferët e taksive, luhatja e çmimeve të karburanteve ndihet më së tepërmi teksa punojnë çdo ditë me orare të zgjatura. S'ka ku të vëjmë. Sa e keni marrë këto ditë? Na ka ikur truri. E di që janë në rritur çmimet, nuk është e këndshme, po. Si përkthehet në faturën e një shoferi kjo rritje shtesë? Qoftë edhe me 20 lek. Është kosto. Është kosto, është më shumë se ç'duhet. Shqiptarët konsumuan vitin e shkuar rreth 430 milion litra naftë dhe benzin, apo gati 36 milion litra në muaj. Nëse kjo rritje çmimesh me 10 lek do të zgjas, atëherë pritet të kushtojë çdo drejtuesi mesatarisht 1000 lek në muaj, ndërsa në total do të arkëtohen gati 3.5 milion euro më shumë. Krahasuar me rajonin sipas shoferëve, këto çmime janë më të larta. Po të bëjmë krahasim se dalim edhe në zonat e Ballkanit, Balkan Open, ndash Malzi, ndash Kosovë, ndash Maqedoni, ka shumë diferencë të madhe, në krahasim me këto shtete. Çmimi, po të llogarisësh për shumë, në Greqi e ke 1000, kalon 1000, se tani euro ka shkuar 1.1, ka shkuar 1.6, tu e ke 1.8 e gjysëm, dhe më thonë 200 lek më shumë, se euro po thuash 1.1, është më shtrenjë se këtu. Çfarë ka ndikuar si pasush? Po ata i din vetë tani, ne jemi konsumator jemi. Ju rëndon, zotri, në aktivitetin tuaj të përditshëm? Ore, normalisht rëndon, kur Greqia është 1000 vjet para nesh, që është në Europë, e ka 1650. Këtu është 1850, bën lapsin bëhet veti. Sipas operatorëve të tregut, ndryshimet në rritje të çmimit të karburanteve reflektojnë ato të bursës plac, ku sipas të dhënave të drejtorisë së përgjithshme të doganave, importi i naftës javën e kaluar u mbyll me 936 dollar për ton, nga rreth 775 dollar për ton një muaj më parë.